Sot janë bërë 24 vjet nga rënja e heronjve Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha dhe Hakif Zeynullahu. Vllau i Zahirit Bajrami ka rrëfyer për atë vënë momentet kur kuptuan se Zahiri me shok u vran në pritën e forcave serbe në Pestov të ushtrisë më 31 janar 1997. Për karakterin e dëshmorit kanë folur edhe shokët e tij të luftës për gazetaren ton Arlinda Hoti. 24 vite më parë në këtë vend, forcat serbe e azum pritën Zahir Pajazitit me shok. Këtu në fshatin Pestov të Vushtris, ran heroikisht Zahir Pajaziti dhe bashkëluftëtarët e ti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha. Vëllai i Zahir Pajazitit, Bajram Pajaziti, lajmin e kopshëm për rënjen e Zahirit e kishte marrë një ditë më vonë. Kujtimet nga ajo ditë sot e kësaj dite janë të rënda. Është atëherë shumë ditë jashtëzakonisht vështira, dhe lajmi ka ardhë si bombë. Ne e kemi përjetuar shumë rënë, por masroni e ka përjetuar baba. Jo marrë dhe e kom lajmëruar familjen, babës i kom treguar, e ka priti bukur vështirë, rënë, si kur prindi për e vlatë, si thëtë popullin. Përveç asaj që në rënë, dhe më thonë në vranë, u dash keme shkuar me marë kufomen në këto procedurat, jashtë zakonisht nga të ruëme, kem kërku me hy me i pa në markë. I kishin pas lanë, zdeshën i kishin pas lanë. Bajrami ka rëfyër një anë të panjuhur të Zahir Pajazitit. Ka qenë shumë sociale, shumë gazmorë, ka ditë me i bo njerëzit, me afruë për veti. Edhe kështu që gjithmonë ku ka shkuë, ka ditë me bo shëshni, me bo njerëz afër veti. Shoku dhe bashkëluftëtari Fadil Begu, Zahir Pajazitin e kujton si një njeri shumë pozitiv dhe shumë të organizuar. Zahiri përveç si një luftar, përveç si një trem, ka qenë një artist, ka qenë një sportist, i cili është marrë vazhdimisht me sportin, një organizator të tepër i fortë, një njeri që e ka njoftë rrethonat edhe në momentet e duhura, e ka bërë kthes historisë me organizimin e luftës për qlirimin e Kosovës. Gjatë ditës sot me nderimet e shtatoria e ti në Prishtinë kanë bërë krerët e partive politike, bashkëluftëtar dhe qytetar të shumtë.